Albini Sasto. Të nderuar deputet, të nderuar zëvendëskryeministra dhe ministra të kabinetit qeveritar, i hap punimet e seancës plenare të Kuvendit Republikës Kosovës, si pas rendit të ditës të përgatitur nga kryesia e Kuvendit në mbledhjen e mbajtur me 30 mars. Në sall janë të pranishëm 86 deputet, që do të thotë se janë plotësuar kushtet për punë. Më lejoni t'ja u kujtoj rëndësinë e respektimit të masave për mbrojtje nga pandemia COVID-19, duke u bazuar në manualin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe rekomandimet e IKSHSP-s, për gjatë seancës është i obliguar përdorimi i maskave nga secili. Para se të fillojmë me pikat e rendit të ditës, ju njoftoj se me kërkesë të Kuvendit, ushtruesi i detyrës i Presidentit të Republikës Kosovës, e kanë zirë vendimin numër 13-2021, pasak gjykimit të gjykatës kushtetuese në rastet KI-25-20 dhe KI-26-20, si pas rekomandimit të KQZ-s për zëvendësimin e deputetve në Kuvendin e Republikës të Kosovës, si në vijim. Deputeti Shemseddin Dreshaj, kandidati subjektit politik Alianca për Armërinë e Kosovës, e zëvendëson zotëri Daud Haradinajn për shkak të dorëheqjes së tij. Deputetët Enver Haliti, Shqipe Isufi, Mirsad Shkreta, Gramoz Agusholli, Alban Bajrami, Jahja Kokaj, Hydajet Hyseni Kaloshi, Ekrem Mustafa dhe Enver Dugolli, kandidat të subjektit politik Lëvizja Vetëvendosje, i zëvendësojnë Donika Gërvala Shfarc, Hekuran Muratin, Arben Vitin, Arbrije Nagovcin, Hajrula Çekun, Liburn Aliun, Faton Pecin, Gjelal Sfeçlen dhe Rozeta Hajdarin, për shkak të zgjedhjes së tyre antarë të qeverisë së Republikës Kosovës me 22 mars të vitit 2021. Deputetja Samra Iljaz, kandidate e subjektit politik Nova Demokratska Stranka, e zëvendëson zonën Emilia Regjepi, e cila është zgjedhur antare e qeverisë së Republikës Kosovës me 22 mars 2021. Deputeti Fridon Lala, kandidate e subjektit politik Iniciativa e Re Demokratike e Kosovës, e zëvendëson zotëri Albert Krasniqin, i cili është zgjedhur antare e qeverisë së Republikës Kosovës më 22 mars të vitit 2021. Deputeti Enis Kervan, kandidati subjektit politik Kosova Demokratik Turk Partisi, e zëvendëson zotrin Fikrim Domka, i cili është zgjedhur antar i qeverisë së Republikës Kosovës më 22 mars të vitit 2021. Gjithashtu, betimin duhet ta japin edhe deputetët që kanë munguar në seancën konstitutive me 22 mars të vitit 2021, e të cilët janë zotri Memli Krasniqi, Ardian Kastrati, Abdullah Hoti, Armen Zemaj dhe Bexhet Pacoli. I ftoj deputetët e rinj dhe ata që nuk e ka dhënë betimin deri më tani, që ta japin betimin. Tekstin e betimit deputetët e kanë para vetës. Për ta përmbushur këtë detyrim, i lus deputetët që të ngriten në këmbë, ta dëgjojnë tekstin që do ta lexojon dhe të gjithë së bashku në fund ta shqiptoni fjalën betohem. Unë, deputeti Kuvendit të Republikës së Kosovës, betohem se me nder e me përkushtim do ta kryej detyrën time dhe do ta përfaqësoj me dinjitet popullin, do të punoj në interes të Kosovës dhe të gjithë qytetarëve të saj, do të angazhohem për mbrojtjen dhe për respektimin e kushtetut shmërisë dhe të ligjshmërisë, për mbrojtjen e tërësisë territoriale dhe të integritetit institucional të Kosovës, për garantimin e lirive dhe të drejtave të njeriut
në përputhje me ligjet e vendit dhe standardet evropiane. Betohen. Ilus deputetet që personalisht të nënshkruajnë tekstin e betimit dhe t'ja dërzojnë atë shërbimit të deputetve. Procedojmë me pikat e rendit të ditës. Tash, pika e parë e rendit të ditës është deklarimi jashtë rendit të ditës. Koha për deklarimi jashtë rendit të ditës është e kufizuar në 30 minuta. Diskutimi në emër të grupit parlamentar zgjat 5 minuta, ndërsa diskutimi i deputetit deri në 3 minuta. Deputetet e paraqitur për diskutim duhet të deklarohen se në çfarë cilësie e kërkojnë ata fjalën. Fjalën e ka deputeti i Partisë Demokratike, zotri Bekim Haxhiu. Fjalën e ka shefi i grupit parlamentar të PDK, zotri Abelard Tahiri. Të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, të nderuar deputet, sot po bëjmë një hap të rëndësishëm në themelimin e komisioneve të kuvendit, por për të qenë ky kuvend funksional, ka një hap të dytë që jep kuptim, e ajo është agenda e qeverisë. Një të tillë nuk e kemi parë ende dhe nuk e dim se kur do ta shohim. E kjo nuk lidhet vetëm me idenë se qeveria duhet të ketë një agendë dhe program, por lidhet me nevojat reale të qytetarëve e veçmas në rrethonat aktuale në të cilat po kalojmë si shtet dhe si shoqëri. Të nderuar deputet, mandatet që na i kanë dhënë qytetarët janë të ndryshme, por realitetin e përditshëm e kemi të përbashkët me qytetarët e vendit. E kur jemi të ky realitet, ditëve që lëm pas, na ka rastisur të takojmë, të dëgjojmë, të takuemi me ndërmarrës që nuk kanë qartësi se çfarë do të ndodhë me implementimin e pakës për një mëkëmbje. Pra që interesohen të dinë se me çfarë dinamike qeveria e re do t'ju dalë në ndihmë bizneseve që janë goditur nga pandemia. Dhe ky shqetësim është shumë shkallësh, jo vetëm tek ndërmarrësit, por edhe tek punëtorët. Pandemia i ka shpërqendruar punëtorët duke u shkëputur kontaktet e lëvizjet, si dhe shumë prej tyre duke u shkëputur kontratat. Ata presin nga qeveria zgjidhje për të mundësuar rikthim dhe në aktivitetin e punës dhe rikthimin e kontratave të tyre. Pra, mos harrëni, jo gjithë fuqia punëtore e angazhuar para pandemisë është e aftë për t'ju përshtatë kushteve të punës që ka diktuar pandemia. Jo gjithë mund të punojnë nga shtëpitë e tyre me një laptop, por ata prap janë fuqi punëtore, vetë se tash janë të pa punë dhe të pa sigurt për të ardhmen e tyre. Dhe numri tyre nuk e i vogël, tashmë sillet rreth 60.000. E përveç këtyre, përballë kësaj gjendje dhe kësaj pasigurie, pa dyshim që janë edhe investitorët më të pavendosur se kur për investimet e tyre në Republikën tonë. Kjo është vetëm një pjesë e rrëfimeve të përditshme që ne i hasim cep me cep në Republikën tonë. Prandaj këtyre sfidave emergjente duhet ju bëjmë ballë. Dhe adresë për këto sfida, pa dyshim që është qeveria Republikës Kosovës. Por pikërisht për këtu duhet të debatojmë për agjendën dhe masat me cilën qeveria parashë zgjidhen e këtyre sfidave, në mënyrë që ta korrigjojmë kur ka nevojë, që ta pallafaçojmë kur tregohet e paaftë për t'ju dhënë zgjidhje, si dhe ta kundërshtojmë kur të provon t'ju jap zgjidhjet e gabuara. Dhe nuk po flasim këtu për agjendën brenda një ore, as brenda një jave, as brenda 100 ditësh. Sepse nuk është qëllimi që të kërkojmë koncepte programore që vlejnë më pak se sa letra ku janë shtypur. Por po kërkojmë që edhe nëse nuk keni program fare, të paktën ta keni një lloj vizionit përgjithshëm. Të na sillni në këtë kuvend qoftë edhe si ide për debatuar për rimëkëmbjen ekonomike, për punësim, për sigurinë sociale, për kushtet për investime. Sepse të gjitha këto që janë kaq emergjente e kaq të rëndësishme për qytetarët, fatkeqësisht nuk po duken të jenë as emergjente e as të rëndësishme për kryeministrin dhe qeverinë tonë. Pra, po duket që janë shumë panjora. E kur janë panjora,
nën kuptën se janë të pamotura. E kur janë të pamotura, nën kuptën se janë të pamundura. E kjo pastaj pa dyshim që të ishte e pa falshme. Prandaj dua të theksoj se grupi parlamentar i Partisë Demokratike është shumë të nevojshme që krohas funksionimit procedural të këtij kuvendi të ketë edhe agjendë përmbajtësore që vjen në këtë kuvend nga qeveria, në mënyrë që të shqyrtojmë e debatojmë zgjidhjet përballë sfidave që sot ballafaqohet shoqëria jonë. Sepse këto sfida janë reale e të përditshme, janë aktuale dhe shumë të kushtueshme. Pra, ky nuk është opsion, zotë kryeministër. Ky është një obligim që ju duhet ballafaqoheni me të. Prandaj kjo qeveri duhet ta ketë përballjen me realitetin socio-ekonomik të qytetarëve dhe që këtë prioritet ta zhvilloj së bashku me ne në këtë kuvend. Natyrisht, se një model i tillë çfarë kemi parë nga dy qeveritë e kaluara, të cilat veprimet e të cilave ishin ad hoc, pa plan, pa agjendë, nuk është ajo çfarë duam ta shohim sot në vendin tonë. Dhe fundit, zotë kryeministër, kërkojmë nga ju që t'jeni më të përgjegjshëm dhe më serioz në sigurimin e vaksinës. Nuk mjafton komunikimi me SMS-a me kryeministrat e rajonit që ju siguroni vaksinën për shtetarët e vendit tonë. Faleminderit. Faleminderit. Nga AK-ja fjallën e ka zëtriu Ramush Haradinaj. Faleminderit kryetar, të rrum deputet, kabinet qeveritar, mora fjallën që të kërkoj veprime të menjëheshme, pra nga qeveria e venit, në mënyrë që të pengohet ngritja e çmimit të energjisë elektrike. Koma për para është hartue baza ligjore për liberalizim të tregut, po në emër të liberalizimit po ndohë monopoli, për shkak se vetëm një operator është funksional, disa tjere dhe pse ka vite që janë licencu nuk janë funksional, edhe në këtë rast të gjithë konsumatorët industrial do të preken me një herën nga rritja e çmimit 30-40%. Kjo do të shkakton rritje zinxhirore të çmimeve, pra të gjithë çmimeve, të artikujve ushqimore dhe të gjithë çmimeve tjetër, dhe njëkohësisht do të ketë pasojat më për vendet e punës, pra edhe për humbjen e vendet e punës, por edhe për largimin e investitorëve. Ekziston pra edhe baza ligjore dhe mundësia për të vepruar, për shkak se liberalizimi nuk ka ndodhur në të vërtetë, pra është fals, edhe kërkohet me këtë rast që qeveria në mënyrë urgjente të kompletoj bordin e ZRE-s, pra të propozoj antarët tjerë për këtë bord në parlament, ti voton ata, dhe ti kërkon ZRE-s me njëherë me urgjens, pra ndërprerjen ose pezullimin e liberalizimit fals, që të mos ndodhë rritja e çmimit energjisë. Mendoj se ka të bëjë edhe me tranzicionin e qeverive ose të pushteteve, dhe mendoj se kjo po vjen pikrisht një kohë ku ndoshta mungon vëmendja ose po provohet vjedhërazi, me në nxjerë para aktit krym, kur do të kemi rritje të çmimit energjisë, si do të ishte me pasoja për qytetarët dhe për ekonominë e vendit. Ju faleminderit. Faleminderit. Fjallën po ashtu nga Alianca për Armërinë e Kosovës e ka kërkuar deputetja Albena Reshitaj. Faleminderit. Të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, i nderuar kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet. Me qenë se është fjalimi im i parë në këtë legislaturë, dua fillimisht të falenderoj të gjithë ata qytetarë që vlerësuan dhe më dhanë besimin që unë sot t'i përfaqësoj në kuvend. Besimi juaj më jep forcë e kurajo që të jem edhe më e guximshme për të luftuar e mbrojtur të drejta tuaja për një jetë më të mirë në Kosovë. Nderë dhe respekt për të gjithë ata që më besuan. Dua qytetarë nderuar t'ju falenderoj që të gjithëve për përkrajen masive historike që i keni bërë gruas në politikë bërje dhe vendimarje. Prandaj, kjo është një reflektim i vetëdijsimit qytetar për rëndësinë që ka gruaja në vendimarje në vendin tonë. Dhe domosdoshmërisht kjo reflekton edhe nevojën që ato të përfaqësohen edhe në ekzekutiv. Kjo besoj që secilën grua sot këtu e bën përgjegjëse që të punoj me përkushtim, që të përkra që çdo grua në çdo institucion
vendor ta ketë vendin e merituar. Duke pas parasysh besimin, gjithsesh duke pas parasysh numrin e lartë të infektuarve me COVID-19 dhe rasteve me fatalitet, dua që në emër të gjithë deputetëve në salë, e gjithë politikë bërzve kudo që janë tani e që ishin pjesë e fushatës zgjedhore në zgjedhjet e 14 shkurtit, të ju kërkojmë falje të gjithë qytetarve për verbësin dhe egoizimin që të reguam gjatë fushatës, duke mos respektuar masat sa duhet dhe duke rezikuar shëndetin e se cilit për jush. Të gjitha partit politike, pa përjashtim, falja nuk është dopsi, por është vlerë njërzore dhe është e pakta që ne mund të bëjmë tani. Tani, si kuvend e qeveri, na duhet shumë punë, shumë përkushtim e pak fjalë, e aqë më pak inate. Nuk na duhen lojra politike, e gara për merita për ardhjen edhe ashtu të vonuar të vakcinave, e në fakt duhet të ndjejmë dhimbje më shumë se sa gëzim për faktin se jemi si vend në krahasim me shtetet tjera që kemi filluar më së fundi vakcinimin e qytetarëve tanë. Kjo është me të vërtet për keqardje dhe mësim mbi të cilin duhet punohet me seriozitet që të kemi një shtet të fuqishëm, që të pakten qytetarët të mund të sigurojmë një shëndetësi bazike. Prandaj sot, Rezia shtoja deputetës një minutë që ta përmbyll fjalimin e saj. Prandaj, të nderuar kolegë, sot më shumë se kur, është domosdoshmëri që përtejnë nevojave të politikave ditore dhe përtejnë ndasive politike të gjithë së bashku të jemi mbështetës të stabilitetit politik e institucional. Vetëm një stabilitet institucional garanton një shëndetësi efikase, zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, perspektiv e mirëqenje më të mirë për të gjithë qytetarët e vendit. Këtë u a kemi borxh qytetarëve, atyre që na besuan dhe këtë përgjegjësi mendoj që e kemi se cilin nga ne që jemi këtu. Ju faleminderit. Faleminderit. Fjallin e ka kërkuar deputeti Bekim Haxhiu nga radhët e PDK-s. Faleminderit kryetar, ndërën kolegë deputet. Ndonë se me vones, pothuaj se nga vendet e fundit në Evropë dhe vendi i fundit në rajon, më në fund filloi vaksinimi me vaksinën anti-Covid edhe në Kosovë. Ky është lajmi mirë, pasi që profesionistët shëndetësor dhe qytetarët do të kenë mundësi të imunizimit ndaj Covid-19. Me procesin e vaksinimit fillon një betejë e re e mposhtjes së pandemisë. Kjo betejë e profesionistëve shëndetësor duhet të jetë shumë transparente nga qeveria dhe me gjithë përfshirëse duhet të jetë ky proces i vaksinimit, sepse ashtu më shpejt do mposhtim pandeminë COVID-19 do të kthehemi normalitetit. Procesi i vaksinimit është normal që të ketë edhe efektet e promovimit të tij me qëllim të shtytjes së qytetarëve sa më shumë që të kenë mundësi të vaksinimit. Prandaj edhe vaksinimi i kryeministrit Kurti besoj që ishte në atë shërbim, por pyetja ime edhe dilema e shumë qytetarëve ishte pse nuk u vaksinua presidenti në detyrë. Do të ishte çështje interesante që të shohim edhe të sensibilizuese që edhe presidentin detyrë të vaksinojë edhe atë publik të merrte vaksinën. Ky proces i vaksinimit ka mangësi nga organizimi që po e bën Ministria e Shëndetësisë sepse ka shumë qytetarë të interesuar e në veçantë të moshurit që të vaksinohen. Por se ata të cilët shkuan që të vaksinohen u kryen me kërkesin që të aplikojnë online. Paramendojni, një qytetari 80 vjeçar i kërkohet të aplikoj online për procesin e vaksinimit dhe ati i kërkohet që të ketë edhe email adres
edhe profesion të këtë 80 vjeçor që të aplikojnë procesin e vaksinimit, duke ditur që të shtyret moshë të 80 vjeçorët, të paktet janë ata që mund të aplikojnë për vaksinim online, që kërkojmë nga ministria që të ndryshoj këtë kriter dhe të jetë me vëmëshme që t'ju letësoj edhe procesin e aplikimit për vaksinim këtyre qytetarve. Një angazhim për siguruar dozat shtes është i domosdoshëm nga Qeveria e Republikës Kosovës, sepse kryeministrat e rajonit kanë shkuar dhe kanë kontaktuar kompaninë farmaceutike, ndërsa ky joni po përpiqet që me mesazhe të siguroj vaksinimin. E unë besoj që nuk mundet mos siguroj vaksina me mesazh, po duhet një angazhim shumë. Unë besoj që kryeministri e ka marrë vaksinën vetëm sa për të dhënë mesazhin për qytetarët e Kosovës që ajo është e sigurt dhe që përmes këtij mesazhi ti inkurajoj qytetarët e Kosovës që ta marrin vaksinën dhe të vaksinohen. Kurse sa i përket mesazhit, një vaksinë ka qenë mjaftueshme, besoj. Unë kam kaluar Covidin dhe kam antitrupa, kështu që do të harxhoja një vaksinë. Kështu që për të mos harxhuar vaksinën, kam mjaftuar vetëm kryeministrit të ta marrë dhe të jap mesazhin politik. Përndryshe fjalën e ka kryeministri Albin Kurti. Faleminderit kryetar Konjufca, të nderuar deputet të kuvendit, të dashur qytetarë të Republikës, të nderuar ministra të kabinetit qeverisës, zëvëns kryeministra. Jemi në kontekstin politik dhe institucional, kur sot kemi një vendim shumë të rëndësishëm bashkarisht, e ky është konstituimi i komisioneve parlamentare të kuvendit të Republikës Kosovës në legislaturën e 8 të dalur nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Ne në për ministrit e linjave jemi duke eskanuar gjendjen që kemi gjetur dhe në përputhje me këtë regjistrim, këtë evidentim të trashëgimisë që kemi hasur në kuptimin institucional, politik dhe administrativ, do ta përpilojmë edhe programin tonë qeverisës dhe planin e punës, naturisht duke pasur për prioritet zotimet tona dhe vizionet e shpalosura në fushatën elektorale dhe jo vetëm. Pra, rendi edhe logjik edhe kronologjik i gjërave do në që fillimisht ta bëjmë një skanim të tillë dhe gjithashtu edhe ta bëjmë zgjedhjen e presidentes të Republikës Kosovës, nga kuvendi Republikës Kosovës, me qenë se e dim se ky është një vit kur e kemi edhe qeverinë e re, por edhe presidentin e re. Andaj konsiderojmë që është e udhës që ta kemi zgjedhjen e presidentes dhe më pastaj edhe programin qeverisës dhe planin e punës. Po të ishte ndo një vit tjetër, nuk do të kishte nevoj të ishte kësisoj, mirë po tash jemi të bindur që kjo është rruga më e mirë dhe më e duhur për para. Në anën tjetër, në zgjedhjet e vitit 2019, certifikimi rezultateve pa të vënuar 53 ditë. Kësaj radhe ka qenë paraforsisht gjysma asaj periude, 27 ditë, dhe përderisa në herën e kaluar, kemi pasur bisedime 4 mujore për koalicionin qeverisës, e nga një herën të kaluarën kanë shkuar edhe në 6 muaj, kësaj radhe 9 ditë pas certifikimit rezultateve e kemi votuar qeverinë e Republikës Kosovës si hapi dytë pas hapit të parë që ishte zgjedhja e kryetarit të kuvendit dhe e kryesisë së kuvendit. Pra, jemi më shpejt se çdo herë më herët. Sa i përket vaksinës, po të ishte vaksina Pfizer ose Moderna, unë nuk do shkoja ta marr. Vetëm për shkak se ka qenë AstraZeneca, e cila ka një reputacion të lënduar sot në botë, jo vetëm në rajonin ton, kam konsideruar që është e udhës që ta marr i pari vaksinën AstraZeneca, dhe kurfar synimi tjetër për të privilegjuar veten
apo për të qenë thjesht i pari, nuk ka pasur. Një brend tjetër i vaksinës kundër COVID-19, mu nuk do të më bënte marrës të partë të vaksinës. Ndërka që sa i përket çështjeve që u ngritën edhe për menaxhimin e pandemisë në një rënon, marrjes së vaksinave sidomos, edhe të çështjes së mundësisë së shtrejtimit të energjisë elektrike, ku kemi paradoksin që liberalizimi i tregut rrezikon të na shtrejtojnë energjinë elektrike në vend se të na e liroj atë, do të flasin ministrat përkatës, ministri i shëndetësisë Arben Vitia dhe ministrja e ekonomisë Artone Rizvanulli. Unë edhe njëherë ju dëshiroj punë të mbarë, sepse me konstituimin e komisioneve parlamentare fillon puna përmbajtësore e Kuvendit të Republikës dhe ju falenderoj të gjithve për vërejtjet, sugjerimet e kritikat. Po, fjallën e ka deputeti Abelard Tahiri. Falinderit, kryetar. Pra, si opozitar, kjo qasja kryeministit më gëzon shumë, sepse shije qartë se ky ka ardhë pa një program dhe pa një agjend qartë me qeverisë këtë vend. Gjëgjëse nuk e komprit, mirë po si qytetarë më shqetësën, sepse jemi në një periullë mjaft të rëndë ku pandemia edhe problemet që kemi pasë në kalume, në qofë me zhvillim ekonomik, qofë me qështet tjera, pandemia vetë se i ka rëndu. Dhe sot pra nuk e shohim asë dhe për një momente vetëm që kryeministri e zënë gojën e tina, pra një plan më emergjent në shumë fusha që sot vend ynë ka nevojë. Më së shumti për ekonomi, po pa dyshim shumë edhe për arsim, edhe për shëndetësi, pra janë çështjet cilat ne kemi ngjetë shumë. Dhe ne sot e shohim kryeministrin që sillet në një situatë krejt normale, ku realisht gjendja nuk është normale. Sepse dim çfarë viti shkollor kemi pas, e shohim që rreth 60.000 punëtor i kanë shkëput kontratat e tyre të punës, kemi problemet maja në shëndetësi të cilat pra i ka shkaktu pandemia. Dhe kryeministri, do më thonë, në një kohë kur do duhet të ishte pran shumë këtyre kategorive, edhe pran bëjqve, mendima ndaj tyre, edhe pran bizneset të vogla, edhe pran mjekve, edhe pran arsimtarve, ne në një ditë pune, në një orar pune, e shohim piknik. Pra pra për thamë, kjo qasja jote, mu si opozitar, më gëzën shumë, sepse shë që nuk e qasje drejt dhe qasje dur për me qeveris këtë ven, nuk e plan, nuk e ide, mirë po si qytetar më shqetësën, sepse shohim që do të kemi një ngjecje të madhe në përgjitha këto fuqa që i përmenda. Faleminderit. Faleminderit, fjallën e ka deputeti i AK-s Besnik Tahiri. Faleminderit, kryetar. Nderuar kryeminist, ne kemi pas një takim me odat ekonomike të Kosovës, ku kanë qenë prezent edhe shefat e grupeve parlamentare. Çështja e energjisë, fatkesisht apo fatmirësisht, të ka rahise me adresu shpejt, për shkak se edhe ne si grupe kemi marrë një letër prej tyre, prej komunitetit të odave, dy ditë për para se qenë vendimi, pra vendimi ka qenë me një prill. Andaj kërkesa, propozimi është shumë i qartë, është shumë e rëndësi si qeveri me u marrë me këtë temë. Tani ne mund të debatojmë majtas, djathas, pse ka ndodhur, pse ka vanim, ajo është diçka tjetër. Mirë po kërkesa jonë si grup parlamentar është që ta merrni seriozisht për shkak se ne në kohë pandemie kemi arritur që ta mbajmë ekonominë të hapur me shumë vështirësi. Dhe tani në qofë se ndodhë një ngritje e çmimit në bazë të dhënave që i kemi marrë nga odat dhe sektori ekonomik, kjo do tjetë një goditje shumë e madhe e prodhuesve të vendit, që lidhe drejt për drejt, jo vetëm me rritjen e çmimit operus të sektorit privat prodhues, mirë po pashtu do të kenë ndikim drejt për drejt edhe tek vendet e punës, për shkak se ishin shumë të drejt për drejt kolegët, respektivisht përfasues të industrisë, që do dojtë të shkurtojnë vendet punës. Për këtë arsye, kërkesa jonë është shumë e sinqertë, shumë e drejtë për drejtë, në qofë se mundi me omarë me këte, me ndoj që është më rëndësi për shkak se në qofë se nuk ka një vendim do tjetë vonë.
Deregullimi i këtij sektori, sektorit energjetik, shihet që nuk është në rregull. Shihet që operatorët, të cilët kanë marrë licenca, janë vetëm operatorë në letra dhe jo funksional. Në këtë kuptim është mendoj që është me rëndësi me trajtu me urgjencë të madhe në mënyrë që mos tym pastaj në një rreth vicioz i cili do të krijon probleme shumë të mëdha. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka Bekim Haziu nga PDK. Faleminderit. Pak intereson kjo çështje kryeministër, më mirë që ke ngërbërngos për konstituimin e komisioneve parlamentare që s'ka qenë ai brengë kryeministrat më hashëm, po mos bëj dert edhe atë punë ne do e rregullojmë. Do të ketë komisione parlamentare, do të ketë mbikëqyrje të punës së qeverisë. Në hierarkinë shtetërore, sa i përket procesit të vaksinimit, hierarkinë shtetërore i pari shtetit o presidenti, do të duhej Glauku, nëse ju pakten të shkonit bashkë të mërnit vakcinen, por sa i përket rritjes e besushmeris, mu më besoj që shumë a shumë qytetarë sa i përket procesit vaksinimit i besojnë profesor Nasir Ramadanit apo ikonës tonë të shëndetësisë profesori Sufdedushi së sa juve. Por, keni vendosë ashtu, unë mënoj që keni bo mirë që keni marrë vakcinën edhe për veti, por edhe në aspektin e sensibilizimit, prapë konsideroj që keni bo një shkelet protokollet shtetërojë, sepse Glauku do është me marrë i pari. Angazho, mi siguru vakcina tjera, se sinqerisht po të thëmë, me mesaj nuk siguruhen, edhe plesë mi 80 vjetë nuk mundë me apliku online për me apliku për vakcinim. E kom lexuar me vëmendje protokollin Bekim, po nuk vaksinën nuk e vasta gjithë kërkon atë në protokoll. Kalojmë në pikën e dytë të kësaj seance, që është pyetjet parlamentare. Kërku fjallën ministrat, po, okej. Okay. Fjallën e ka ministri shëndetësisë Arben Vitia. No. Faleminderit kryesues, të nderuar deputet, kryetar, faleminderit. Është e vërtet pajtohem me deputetën që nuk na duhet garë, edhe duhet bashkëpunim në këtë proces edhe në këtë situatë të rëndë për shëndetësinë, po edhe për qytetarët në përgjithësi. Është lajmi mirë që kanë ardhur vaksinat, unë shfryzoj rastin të falenderoj të gjitha aktërët të cilët kanë marë pjesë në negocimin e të gjitha kontratave, të gjitha proceseve deri më tani. Ne me ardhin në qeveri kemi intensifikuar këtë punë dhe mund them që jemi në rrugë të mirë sepse kemi tani më edhe konfirmime nga kompani tjera të cilat shpresojmë shumë shpejt që do të përfundojnë me sukses dhe vaksina do të vinë sa më shpejt. Në anën tjetër në këtë proces, nga fillimi kanë qenë të kyçur duke filluar nga kryeministri Kurti, por sidomos nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, si koordinatorin i grupit ndërministror dhe jemi duke punuar vazhdimisht në këtë drejtim, jo vetëm për vaksina, sepse sa do që është lajmi mirë që pëmrim vaksinat, masat të cilat janë e fuqi dhe masat të cilat do të ndërmiren në ditët në vazhdim në raport me situatën në teren, është shumë e rëndësishme që të respektohen nga të gjithë ne dhe nga qytetarët. Inderuari Zoti Haxhiu, plani për vaksinim tani më veç është përpiluar edhe më herët, natyrisht fillon me punëtorët shëndetësor ashtu si që janë informuar edhe qytetarët, kurse do të vazhdoj me personat mbi moshën 80 vjeçare, dhe ne kemi listat e këtyre personave, janë dikur rreth 30.000 persona mbi moshën 80 vjeçare dhe natyrisht atyre nuk do t'ju kërkohet vetëm në platformë që të aplikojnë në platformën online, mirë po do të kontaktohen dhe se cili person mbi moshën 80 vjeçare si pas planit të vaksinimit do t'a marë vaksinën në këtë kontingent, duke vazhduar si pas këti plani, pastaj me mosha tjera në kontingentet që do t'vinë në vim. Ju faleminderit. Faleminderit, fjallën e ka Bekim Haxhiu prap, deputeti PDK-s. Faleminderit, ministrë edhe për sqarimet.
Dy dilema i lënë në këtë paraqitje, më dojë që duhet me sqaru, dhe më dojë që një falënderim na i takon përbashkët me bë për të gjithë profesionistët shëndësor, por edhe për ata që punuan që vaksinat të arrinë Kosovën, ndonë se me vonesë, ndonë se vendi fundit në rajon dhe në Evropë. Por thatë që jemi në kontakt edhe me diso kompani tjera. Në mundësi nuk janë 100 kompani që ofrojnë këtë, janë 2-3, 2 shumë kredibile, 2 tjera shumë diskutabile, pra ndaj pak ma shumë informata për qëtëtore me di sa jemi Pfizerën, a jemi Sputnikun, apo me vaksinën kineze cilin po e ofrojnë, pra është mirë me di se dhe qëtëtore ka të prityre si nështë edhe dojnë me ditë. Plani i vaksinimit, unë po besoj që ministri para prak nështë ta kishë me ndimu, më besoj që ka posi plan vaksinimit, me thonë tani kena fillu planin e vaksinimit, më besoj që plani i vaksinimit ka qeni përgaditur që është merën nga Institutë Dikomtore Shënsisë Publikë. Faleminderit. Faleminderit. Fjallën e ka kërkuar deputeti Armen Zemaj. Falënderit, kryetar, kolegë deputet, kabinet qeveritar, e pashtë arsyshme vetëm të jap disa spjegime, edhe pse në politiken tonë, por edhe në strategjin tonë komunikuse, më shumë ju kemi referuar kryel të aktivitetin shërbim shëndetit qytetarëve të vendit, se sa ndë një marketingu ditor apo ndë një populizmi aktuali cili nuk ndihmon në menaxhimin e pandemisë, por as në shpëtimin e jetës së njerëzve. Nuk është e vërtet që kemi qëndruar vendi fundit në rajon, kemi filluar me të gjitha vendet të cilat në kapacitetet e saj për të siguruar vaksina është tem aktuale edhe tem e cila akoma do në përkushtim maksimal. E di që ka pas një përkushtim të disave në prapavice të merën vaksina ashtu si që kanë marë disa vendet tjera nga Vuqiqi apo dhe nga Kina, po ne nuk e kem leju një gjatë e til. Dhe dyta, po ashtu, angazhimi onë për sigurimin e vaksinë ka filluar nga muajin korrekt. Nuk është e vërtet që po sigurojmë falje dhe donacione, po sigurimi i ati donacioni kërkon mund sakrificë, profesionalizëm, përkushtim, bashkëpunim ndërkombëtar, nuk kemi pjesë o bëshes dhe mekanizmave të Komisionit e Evropian, kështu që kjo është teme përfunduar dhe besoj që duhet të përshëndetur sigurimi 720.000 vaksina që në lirë monetare i kalon më shumë se 10 milion euro. Ajo që ka është për të ditur, gjithë që është e gatshme dhe procesi vaksinimit po shpesoj dhe po besoj që po shkon mirë, duhet edhe mbikëqyrja parlamentare si do që jo nga perspektiva komandit po plani imunizimit, mirëmbajtja vaksines, vendet ku duhet të vaksinohen, listat e ÇKMF-ve, listat prioritare, grupet se kush duhet të vaksinohet, këto jenë temat e përfunduara dhe jenë të sigurura gjithë që ka në dorë të Ministrisë së Shëndetësisë. Pjesa sigurimit të vaksinës tasmë është e ditur, nuk ka shumë prodhues, po të gjithë prodhuesit janë kontaktuar, nuk ka vend demokratik, evropian, që nuk ka qenë kontaktuar dhe në bashkëpunim me kryeministrin e Kosovës, ish-kryeministrin e Kosovës dhe ministrin, ish-ministrin e Shëndetësisë, dhe këto dokumente dhe fakte gjithta janë të dorëzuara dhe të protokoluara te ministri aktual i cilit i dëshiroj punë të mbarë në këtë proces. Andaj, këto dilema mendoj që nuk duhet të jenë temë e debatit, ajo që ka është fatkeqësi, është që politizimi i pandemisë duket që është ulur nga jo fatkeqësia e kaluar, ka ulur intensitetin e saj dhe peshini për 10 ditë të kësaj qeverisje kemi më shumë se 1220 raste pozitive, më shumë se 115 të vdekur dhe asë një fjallë nga qeveria, kryeministri, ministri shëndetësisë dhe deputetet e pozitës. Faleminderit shumë. Dikush nga ministrat e kërkon fjallën, ministre ekonomisë, Artane Rizvanulli, urdoni. Faleminderit të kryetari kuvendit, kryeministër, ministra,
deputet Republikës Kosovës. Do të kisha dashur të flas mbi çështjet që ngriti zoti Ramush Haradinaj dhe zoti Besnik Tahiri në lidhje me bordin e zërin dhe bordin e zërez dhe liberalizimin e tregut të energjisë. Mund t'ju them që është prioriteti qeverisë tonë dhe ministrisë të zgjedhur në drejtori që të kemi një kuorum të bordit të zërejës sa më shpejt që është e mundshëm, mirë po kuorum me njerëz më profesionistë që i kemi, të pavarur nga interesat politike dhe biznesore në mënyrë që zërejëja të mund të vazhdoj punën e tyre sipas mandatit të tyre ligjor. Sa i përket asaj se a do t'i themi në dhe çka do t'i themi në zërejës në lidhje me liberalizimin e tregut të bëj në hapat e ardhshëm, ne nuk do t'i themi asgjë për këtë sepse kjo është kompetencë e tyre. Ata janë rregullatori pavarur dhe nuk na takon neve si qeveri të ju themi aty në diçka për këtë punë. Ju e dini që zërejëja i ka kompetencat për heqje të barierave të përfurnizuesit të ri. Barierat kryesore aktualisht janë bulk supply agreement edhe publikimi i profileve të standardizuara të ngarkesës. Natyrisht edhe procesi i bashkimit të tregut energjetik me Shqipërinë, mes Shqipërisë dhe Kosovës ka më ndihmu që këtë proces, duke qenë se të gjithë furnizuesit do të kenë mundësi që përmes bursës të blejnë energjinë e tyre në kushte me konkurruese, e cila do të duhet të çante të çmimet më të lira për konsumatorët fundor. Do me thonë, ne mirëpresim kompletimin e bordit të ZRE-së, i cili pastaj do të vlerësoj, si institucion i pavarur, do të vlerësoj barierat në treg, si dhe hapat e ardhshëm në lidhje me liberalizimin e energjisë dhe udhëzuesin për liberalizimin e tregut energjisë. Faleminderit. Faleminderit. Zgjatja, jep janë i fjallin sërish ministrës nëse ka dhe diçka për të sqaruar. Nuk po kuftoj, që ka me vazhdo? Okej, nuk jam e sigur nëse ka pytje, se po ndëgjoj mirë po kurzhë zërtaresh nuk po ndëgjoj, kështu që faleminderit. Atëherë fjallën sërish e ka deputeti Ramush Haradinaj. Unë në zëtë Haradinaj. Faleminderit, i nderuar kryetar. Do të thotë, qeveria ka në kompetencë hartimin e strategjisë pra për energjinë, edhe mban përgjegjësi në rast se rritet çmimi. Deklarimi që do t'i nominojmë profesionistët të gjitha ato është i panevojshëm, që vetë kuptohet, pra nuk duhet nominohen tjerë, ndërsa të thuhet që janë bërë pavarë dhe nisë do t'i themi asgjë, atëherë shtohet pyetja edhe pse ju kemi zgjedhë. Pra, keni ju përgjegjësi nëse rritet çmimi i energjisë, qeveria e vendit. Ju lutëm, kuptoni pse po ju bëjmë këtë kërkesë, mbani përgjegjësi direkte si qeveri nëse rritet çmimi i energjisë. Nuk është rritë çmimi i energjisë ka disa vjet, dhe nëse rritet me qeverinë ju mbani përgjegjësi direkte. Faleminderit, fjallën e ka Bedri Hamza, nga Partia Demokratike e Kosovës. Faleminderit, zotë kryetar, nderuar zotë kryeministër, nderuar zanë kryeministra, ministra, deputet, zonja ministre urime për detyrën e re, dëshiroj sukses, mirë po në digasterin që ju e udhëheshni, ka prioritete dhe ka urgjenca. Çështjen cilën për diskutojmë është urgjencë. Po, kjo i ka disa hapa. E para, kompletimi i bordit të një institucioni që është përgjegjës për rregullimin këtë fush. E dyta, që mvaret për qeverisë. E dyta, ne nuk mund të jemi kundër liberalizimit tregut. Po, për me ndodhë liberalizimit tregut, ne do t'i përgatitëm konkurencen. Gjë që në Kosovë nuk është. Aktualisht që është, nuk ka mundësi të ndodhë një gjë tillë. Prandaj, ka shumë punë, nuk pret, po ndodhë ngritja e çmimit energjisë u tha që do të indikon jetën e qytetarëve, sepse do të ngrit koston e prodhimit produkteve në shumicën e ndërmarrëve. Prandaj, zonja ministër, përveç zgjedhjes se antarëve të bordit të ZRE-së,
ju duhet punoni në përgatitjen e ndërmarrjeve të cilat janë të gatshme për konkurrencë. Jo vetëm të kemi në letër ato ndërmarrje, por realisht janë të gatshme të kryjnë punën e tyre dhe pastaj normalisht që do të shkojmë edhe ka liberalizimi të tregut, sepse nuk mund dalim si vend kundër liberalizimit të tregut. Unë e di që jeni në fillim të punës dhe detyres, po realisht në shumë ministri, shumë qështje do të mi post njohura para se me shku aty. Jo masit shkojsh aty dhe me post që ka po delin rrugë, se dalin shumë probleme. E di që ka sfida, e di që ka të lashe, e di që jeni në fillim, po përveç me dosh diçka, do të me pas edhe kogja kapacitete, kogja me dit, edhe kur s'dish se kërkur si dikrejt, edhe me vetë tjertë me ndimu nuk ka kur gjithë keqe. Faleminderit shumë. Faleminderit. Fjallën sërish e ka kërkuar Kryeministri Republikës Kosovës, zoti Albin Kurti. Shumë probleme që i kemi sot i kanë rënjët e vjetra. Pra, edhe problemi i çmimit të energjisë elektrike e ka shkakun para 8 vjetëve të privatizimi i distribucionit edhe i furnizimit. Ne kemi marrë detyren javën e kaluar, unë e di që i keni pritjet të mëdhaja prej neve, ne do të bëjmë sa më shpejt më të mirën që mundemi, por jo gjithçka mund të rregullojmë brenda 10 ditëve. Gjërat të cilat kanë shkuar mbrapsht për shumë vjet nuk mund t'i rregullojmë për disa ditë. Të shitet distribucioni edhe furnizimi për 26.3 milion euro është krim. Prandaj i kemi pasojat sot për këtë gjë dhe në anën tjetër ne nuk e kemi lënë zërën pa bord. E kemi gjetë pa bord. Dhe do të regulojmë në mënyrë që ta ketë bordin funksional e ti marë vendimet meritore. Gjithë shka që është në kapacitetin tonë, jemi duke ndërmarë në mënyrë që të mos kemi kosto për bizneset tona me rastin e liberalizimit të tregut. Mirë po, ndonë se bëjmë shumë shka, nuk mund bëjmë gjithë shka. Ministria e ekonomisë është doktore e shkencave të ekonomisë dhe ajo ka vështirë ndoshta t'i kuptoj disa gjëra që ka ndodhur këto 20 sa vjet. Sepse nuk i gjen libra të ekonomisë, i gjen në libra të romaneve kriminalistike. Nuk i gjen libra të ekonomisë, e kjo është doktore e ekonomisë. Atër fjallën e ka kërkuar shefi i grupit parlamentar të LDK-s, zoti Arben Gashi. Falënderit i nderuar kryetari i kuvendit, i nderuar kryeministër. Unë e kuptoj që procesi i privatizimit dhe pajtohem me ju, që procesi i privatizimit ka ndodhur tash 8 vjet më parë. Por besoj që ju do të ishit konsultuar me kryetarin e grupit tuaj parlamentare, cila ka një rit të mjaftushme, ose supozohet që ka një rritje mjaftushme si njëra ndër aktorët dhe faktorët kryesorë të atij procesi. E para. E dyta, nëse ju thoni që është koha e shkurtë, unë pajtohem me ju. Është e vërtetë që koha është e shkurtë dhe këtu s'ka dilem. Dhe do t'ju japim kohën që ju e kërkoni dhe keni të nevojshme. Por një problem është këtu. Ju nuk po na tregoni për cilin koncept jeni, sepse unë mbaj mend në këtë kuvend ju kur diskutonit deri në qirrje për neoliberalizmin dhe për kontrolin që duhet këtë shteti në disa sektorë. E sidomos në sektorin e energjisë. Po më intereson, a jeni për liberalizim tregut, apo jeni për sistem të reguluar apo të kontroluar nga shteti. Të paktën këto mundi me thonë këtë kuvend. Të paktën këto. Besoj që edhe ministra e nderuar, doktorja e shkencave, mund të ju ndihmoj në definimin e qëndrimit se a jeni, se tash jeni në qeveri, dhe kur jeni në qeveri të paktën këto e dini, cilë është orientimi, drejt tregut të lirë, apo është orientimi drejt sistemit të kontroluar, apo sistemit të reguluar nga qeveria. Faleminderit. Faleminderit, fjallën e ka kërkuar deputeti PDK-s Memli Krasniqi.
Faleminderit shumë. Ju përshëndes gjithëve, ju uroj punë të mbarë, me qenë se sot e mora mandatin. Zoti kryeministër, s'ki nevojë më bëj nervoz. Nuk i nevojë më nervozu, zoti kryeministër, se krejt çka po bën, po del pa arsyetuesh. Ti e ke marrë mandatin me qeverisë dhe më dhe e zhvenin. Jo me dalë më arsyetu për se cilën punë të cilën të angretën deputetet. Është e vërtet që po fletë për problemet vjetra. Njerëzit po presin qasje të re. Ajo që ka po shohim për i te është problemet e vjetra qasja vjetër. Për çështjen e energjisë, ti nuk dallon asgjë prej Ramush Haradinajt, as prej Abdullah Hutit, sepse kjo është problem prej asoj kohë. Dhe këtë problem e kemi zgjidhë ne në kuvend Kosovës prej vitit 2017 e tutje. Ajo që neve na intereson sot me pa është cila është qasja qeverisë tënde. A je për apo kundër liberalizimit të tregut? Dhe nëse je kundër, qysh mendon me shku në kundërshtim me obligimet e Kosovës në raport me integrimin evropian që e kanë sjellë dhe miratimin e pakës së ligjeve të energjisë? Por nëse je për, neve na intereson me ditë çka kime botin ndryshe prej kryeministrave të cilët dhe qeverive të cilat i ke shoh dhe i ke kritiku në tana format. Sepse edhe përse kohë të shkurt prej kur e keni marrë këtë mandat, realisht s'keni pas parësitu një kohë me bo punë të mdhaja, po kohë ke gjithë edhe për piknik, kohë ke gjithë edhe me marrë një shpi 400 metra në medis Prishtinës, kohë ke gjithë edhe mu vakcinu i pari prej krejt qytetarëve të Kosovës, ku patë për me i bo disa punë cilat nuk takojnë, ndërsa ku për me i kry punë cilat i pret qytetari për i teje, nuk pas ke pas. Dhe tha një fjali, tha ka pritjet noja, me thonë drejten pritjet për i teje i kom dzerro. Se tha ju i keni pritjet noja, nashta këta deputetit tu i kanë, sepse këta janë të hipnotizum, në ato që ka ju thute, që ka bënte, që ka ju flete, pritjet, ndajteje, i kom dzerro. Si deputeti opozitës e qytetari i Kosovës, dhe unë shpresoj që ti ki me në dëshmu të kundërtën që s'paku pejtë zarrës me shku në zarrë pikëne. Përsoj përket doktorve shkencav, kjo kjo vend ka pas doktor shkencave plot, ti ki doktor shkencave në nënën tonë djatë, zave në shkryministër e ki, kjo e patull pa punësi në pandemi, neve na kujtuat, kjo me doktoratur në vete ka pasull pa punësi në pandemi, kur kejtë buëtë në patrit pa punësia, po këtu në kohë universitet, këtu kë vend. Këtu keni ardhë për me punu për njerëz, jo me mojtë legjerata, as ju, as ministrat e juj. Faleminderit. Atëherë, fjallën sërish të ka kërkuar kryeministri Kurti. Shikoni, ju nëse e shtroni një temë, unë me durim ju dëgjoj dhe përgjigjen. Sepse këtu jep llogari si kryeministër. Kjo është vendi ku kryeministri jep llogari para popullit, sepse këtu janë përfaqësues të popullit. Andaj, arsyetimet e mia konsistojnë në temën që keni shtruar ju. Unë besoj që ju keni këpritjet mdoja prej meje, prandaj edhe ankoheni, se po mos kishit pritje, nuk do të ankoheshin, edhe shumë mirë që keni pritje. Sepse unë nuk do të qeverisi vetëm për ata që më kanë votuar. Pra, i keni pritjet e mdo dhe doni shpejt. Atë që ju nuk e keni bërë për vite, ju e doni brenda ditëve prej meje. Kjo ka lëzën se sa të mdoja i keni pritjet prej meje. E është një çështje tjetër që ju i keni pritjet prej meje edhe më të mdoja se sa vetë grupi ju në parlamentar. Në këtë kuptim, pritjet e juja janë shumë mdo, por mua nuk më pengojnë ato. E para, e dyta, nuk është çështja a për liberalizim, a kundër liberalizim. Kjo është munges e dijes për çështjen e liberalizimit. Pyetja është kur liberalizim, jo për a kundër. Prandaj duke e shtruar gabimisht problemin, keni pasur vetëm zgjidhjet gabuara. Ai që e shtron gabimisht problemin nuk mund të ketë zgjidhjet e duhura. Na e kemi shtruar problemin siç duhet. Po liberalizim, ama kur? Është komponenta kohë që është kryesorja. Jo bardh ose zi tash. E ne duam që të përgatitemi për liberalizim.
jo të hymë pa u përgaditur, se mandej përfundojmë mirem që shna keni sjellë deri këtu. Pra, ne duam të përgaditemi, po liberalizim çështja është kur. Dhe këtu konsiston vendimi politik dhe politika qeveritare. Sa i përket gjendjes rënd pandemis, unë pajtohemi juve që është e rënd. Mirë po me datën 3 qershor vitit kaluar, kur unë kanë dalur nga zyra e kryeministrit, kanë qenë 30 të vdekur dhe 3 herë gjysë më shumë të shëruar se sa rast aktive. Me datën 3 qershor të vitit kaluar. Me datën 24 majt vitit kaluar, asë një të infektuar. Pse? Sepse qasja jonë ka qenë mbyllje filestare dhe hapje graduale, në mënyrë që të jemi në gjendje të gjurmojmë rastet e infekcionit. Edhe kemi pasur sukses, mirë po, kur në rënd qeveria, në rënd qasja, në rënd strategjia, dhe më pastaj edhe pasojat shkaktohen. Pra, ta keni parasysh, problemet që i kemi në sektorin e energjisë, jënë problemet të mëdha të trashëguara me të cilat do të merremi. Jemi duke menaxhuar më së miri që është e mundshme sot. E kemi evidentuar problemin, por nuk mund të eliminojmë shkaqet as këtë javë, as javën e ardhshme. Sepse ato janë shumë të vjetra e të thella. Gabimet e para disa vjetëve nuk mund t'i zgjidhim në këtë javë e një javën e ardhshme. Mirë po, në programin tonë qeverisës, në planin tonë të punës, do t'i keni edhe këto zgjidhje. Mirë po, njëherë do t'a zgjidhim presidentin. Është domosdoshme ta përmbyllim hapin e tretë të konstituimit të institucioneve në mënyrë që ta kemi mandatin 4 vjeqar. Për ndryshe, shkojmë zgjidhje. Faleminderit. Fjallën e ka deputeti AK-s Ramush Haradinaj. Fali, e vërtet është se në energji ka pas zhvillime disa vjeqare. Nuk preshim prej qeverisë re ndo një sukses në çdo gjë. Pra, nuk po kërkojmë sukses në çdo gjë në energji, për shkak se disa gjëra dhe janë kryje, pambarësimi energetik i Kosovës, pra kosti, lëshimin funksionit i transmisionit lartë me Shqiprinë, janë punë të kryme. Ne për ju kërkojmë vetëm një gjë, kryeministër dhe kabinet qeveritar, edhe është e bëshme, edhe nuk kërkon javë, është çështje disa ditëve, veprim konkret, mos lejoni, me ju rritë çmimin energjisë është ndëm qytetarve, dëvëtusve të vetëvendosjes, të deputetve, të juajt, neve, gjithë neve. Nuk mendoj që kërkesa është për çdo gjë, nuk për ju fajsojmë për asë gjë deri sot, po vetëm tani jeni në detyrë, kjo po ndodhë në këtë kohë, pra po shfrytëzohet koha kur ju keni marrë përgjegjësinë, me rritë çmimin, mos e lejoni këtë, mund të ndalni, është e bëshme, është një gjë e vetme. Nëse e bëni këtë, do t'ju duar të rëkisim. Faleminderit. Fjallën e ka deputeti LDK-s Arment Zemaj. Faleminderit, kryetar, është e vërtet që pritja dhe durimi janë një farë lloj kulture, po duke marrë parasysh të kalumen edhe veprimet e kryeministit Kurti, ku s'ka pas durim as me ndëgju, as me prit, po edhe me bo veprime në kundërshtim me ligjin në kuvendin e Republikës së Kosovës, kjo të regon që gjithçka ka qenë mashtrim edhe demagogji e theksimit gjdo fjales dhe veprimi që përshjet që ishë në start kësaj qeverie. Nuk është mirë me vazhdu me mashtrime, po me veprime konkrete edhe me ushtru mandatin e të qenërit kryeministër. Nuk e ki halli njëherë me zgjedh presidentin e vendit, jetu zgjedh njerëz me akt akuza edhe me të kaluar kriminalit qoftë kabinetin qeveritar edhe qoftë në institucione edhe në veprime tjera politike. Gjdo dit je duke emru njerëz cilët kanë probleme me ligjin. Ndërsa, në ato 52 ditë duat famshënët mbylljes totale, ju e dini që kini arrit mi bëhë 15.000 teste. Sot 5.000 bëhen në ditje. Mosu krenom ata, asë njëherë.
Atëherë nëse s'ka askush nga qeveria të thotë diçka, unë do të kaloja në pikën tjetër të rendit ditës, që janë pyetjet parlamentare. Të nderuar deputet dhe antar të kabinetit qeveritar, ju njoftoj se koha për pyetje parlamentare në bazë të nenit 45 të rregullores së kuvendit zgjohet deri në 60 minuta. Deputeti për një seancë plenare mund të parashtrojë më së shumti 2 pyetje. Parashtrimi i pyetjes nuk mund të zgjasë më shumë se 2 minuta. Përgjigja antarit të qeverisë nuk mund të jetë më e gjatë se 3 minuta. Dhe deputeti ka të drejtë të bëjë edhe një pyetje plotësuese antarit të qeverisë, e cila nuk mund të zgjasë më shumë se 1 minutë. Përgjigja plotësuese antarit të qeverisë nuk mund të zgjasë më shumë se 2 minuta. Pyetjet e deputetëve që nuk marrin përgjigje në dy seanca plenare do të publikohen në Revistën e Kuvendit dhe në faqen zyrtare elektronike të Kuvendit. Për këtë seancë është parashtruar vetëm një pyetje parlamentare. Fjalën e ka deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu. Pyetje për ministrën e Arsimit, zonjën Arbrien Agofsi. Urna zoti Haxhiu. Faleminderit kryetar, e nderuara ministër. Po besoj që jeni njoftuar me problemet në veçanta që janë shkaktuar në komunën e Dardanës, në emër të reformave në arsim, ku janë mbyllur disa shkolla në këtë komunë. Deri më tani janë mbyllur shkolla në i Berisha në fratin të gjatë, që kishtë 30 nxënës, shkolla 7 shtatorin në krejli me 35, shkolla i Drisë Feri në fratin të rëzovë me 42 nxënës, shkolla San Prishtina në fratin Busavad me 104 nxënës. Këto shkolla janë në brezin kufitar me Serbinë, po besoj që edin janë në rumë minister, dhe mbyllja këtyre shkolla në emër të reformave dhe transferimin nxënës në shkolla të qytetit Kamenicës apo fshatra të tjera, para qëtë problem serios për shpërngullje të popullatës nga brezi kufitar me Serbinë, për shkak të kësa i nxënësit të fshatrave të Gollakut, po detyrohen që të udhtojnë deri në 25 km në një drejtim, dhe kjo është problem serios për nxënësit dhe familjet e tyre. Bazuar në raportin e avokatit të popullit, që është nxjerrur për këtë problem, dhe raportin e Ministrisë së Arsimit që e ka përpiluar paraardhësi juaj, është kërkuar nga Drejtoria Arsimit dhe Kryetari Komunës që në nërmër hapat të duhur për hapin në shkollave të mbyllura, po edhe me sot nuk është bërë asnjë veprim dhe vazhdo të jetë kjo problem. Dhe konsideroj që Komuna Dardanës ka qenë obliguar të respektoj rekomandimet avokatit poblit dhe të Ministrisë Arsimit, në veçanti në këtë kohë pandemije ku paraqet probleme edhe transporti edhe vështirësi tjera. Prandaj nderuar ministra, keni ndonjë plan se si të rifillojë mësimin në shkollat e fshatrave që janë në brezin kufitar me Serbinë në komunën e Dardanës? A keni ndonjë plan konkret për zhvendosje për parandaluar zhvendosjen e fshatrave në këtë pjesë dhe cili mendoni se do të jetë hapi juaj për zgjidhur saksisht këtë problem, sepse ministrin Agofsi e ka fjallën. Faleminderit kryetari i Kuvendit zoti Konjuksa, nën kryetari Bugojevci, nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar deputet. Zoti Haxhiu, ju falenderoj për pyetjen, është një çështje shumë urgjente dhe me rëndësi. Me lejoni t'ju njoftoj për ata që mos e dinë, shkurtimisht për gjendjen faktike. Me datën 10/9/2020, kryetari i komunës së Kamenicës ka marrur vendim për riorganizimin e shkollave në komunën e Kamenicës. Në bazë të këtij vendimi parashihet riorganizimi i disa shkollave të fshatrave të Karaqeves, Epërme, Karaqeve Poshtme, Topanic, Petrovc, Hogosht, Kopernic, Liskov, Dashnic dhe paralelet e ndara të njërës nga këto dy shkolla. Janë pra edhe disa fshatra tjera të cilat janë pasojë kësaj riorganizimi të cilën edhe ju përmendet. Të pak naqur me vendimin e kryetarit dhe në mënyrën se si është parashikuar riorganizimi, ka pasur protesta të prindërve në disa nga fshatrat dhe si pasoj prindërit nuk kanë lejuar fëmijët që të vijojnë mësimi në këto shkolla. Përveç bojkotimit të procesit mësimor, 25 prindër të fëmijëve kanë iniciuar tashmë edhe padi dhe është ushtruar, domethënë, edhe konflikt administrativ me anë të padisë, me çka kanë kërkuar anulimin e këtij vendimi të marrë nga kryetari i komunës sipas tyre në mënyrë të kundërligjshme, me kërkesë për shtyrjen e ekzekutimit të tij deri në vendosjen meritore.
Mirë po, pas dy vendimeve, proshtyrjes së këti ekzekutimi të këti vendimi nga ana gjykatës themelore, ka qenë gjykata apelit, ajo e cila me vendimin e formës së prerë, ka aprovuar ankesën e të paditurës Komuna Kamenicës, me qërast edhe është refuzuar kërkesa e palëve e paditëve gjithësisht për shtyrje në këti ekzekutimit të vendimit. Pra, në një situatë të tilë, si formë kundërshtimit për zbatimin e vendimit të riorganizimit të arsimit para universitar në këto fshatra të Komunës e Kamenicës, sot e kësaj ditë rrëth 480 fëmijë nuk po vjojnë mësimin në shkollat në këtë vit shkollor. Aktualisht, prej 573 fëmijëve sa janë në këto shkolla në Komunën e Kamenicës, vjen mësimin vetëm 132 fëmijë, ndërkaq 441 fëmijë nuk e vjen mësimin. Duke u ndodhur në një situatë të tillë, ku si pasojë këtyre veprimeve të Komunës së Kamenicës, sot e kësaj dite pra fëmijët nuk po vjen procesin mësimor, përfshi edhe disa fëmijë të cilët prej shtatorit të vitit të kaluar shkollor nuk e kanë vijuar mësimin, sigurisht se kjo ka qenë një nga vendimet edhe çështjet para me të cilat ne jemi ndërmarrë. Për mua e rëndësishme ka qenë fillimisht Kushtetuta e Republikës së Kosovës, respektivisht nëni 47 i Kushtetutës, i cili në pikën e parë e përcakton se secili person gëzon të drejtën e shkollimit themelor pa pagesë, shkollimi i detyrueshëm rregullohet me ligj dhe financohet nga fondet publike. Dhe në nenin 2 përcakton se institucionet publike sigurojnë për secilin person mundësi të barabarta për të arsimuar. Përveç kësaj, nenin 22 i Kushtetutës së Republikës e përcakton edhe zbatimin e drejtë për drejtë të marrëveshjeve dhe instrumenteve ndërkombëtare, ku të drejtat dhe liritë e njeriu të garantuara me marrëveshjet dhe instrumentet ndërkombëtare garantohen me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, dhe në këtë drejtim edhe konventat ndërkombëtare e parashojnë të drejtën për shkollim si të drejtë të organizuar. Pas parasysh edhe obligimet pozitive që shteti të veproj, unë fillimisht kam kërkuar nga zyrtarët të Ministrisë së Arsimit të gjitha të dhënat, vendimet dhe dokumentet që i kanë në dispozicion në do me thonë, deri në këtë fazë përfshirë me këtë proces. Si pas të drejtës dhe ligjit për inspekcionit, kam kërkuar një inspektim urgent nga inspektorati i Ministrisë së Arsimit. Ky inspektim është realizuar me datën 29 mars. Kam kërkuar një takim me kryetarin e komunës Kamenicës dhe kolegët e ti, bashkëpunëtorët e ti, takimi është realizuar me 30 mars, dhe me datën 5 prill kemi takimin e radhës. Në këtë takim i kam propozuar kryetarit të komunës së Kamenicës disa nga qëndrimet se si mendoj se duhet të zgjidhet kjo çështje. Besoj se me qenë se kjo çështje tashmë është vetë se duke u shqyrtuar dhe është çështje e adresimit edhe në gjykata, për ne është të rëndësishme si Ministri Arsimit që të organizojmë një mësim të përshpejtuar për nxënësit, sipas një plani të hartuar nga zyrtarët komunal dhe Ministria e Arsimit, dhe të krijohet fëmijëve mundësia që ata të vijnë shkollimin dhe në këtë vit shkollor të mos humbet viti i mësimit për këta nxënës. Deri në takimin e ardhshëm kam kërkuar nga kryetari. Zonja ministre, nëse mundesh më mbyll se 3 minuta është. Kam kërkuar nga kryetari i Kamenicës që të shqyrtoj të gjitha mundësitë në mënyrë që kur java e ardhshme është shumë pranveror për nxënësit, të finalizojmë planin e bashkëpunimit. Nëse nuk kemi dakordim me kryetarin e komunës Kamenicës në lidhje me vijimin e kësaj çështje, pra ofrimin e mësimit shtesë pa ndërhyrë në vendimin që është objekti shqyrtimit në gjykata, ne si ministri do të ndërmarrim të gjitha veprimet në kapacitetin tonë që asnjë fëmijë të mos i mohohet e drejta e shkollimit. Faleminderit. Faleminderit, zoti Haxhiu sërish e ka. Faleminderit. Parashtrimin e një pyetje. Po besoj që ashtu si koronas qytetarët e Kamenicës që po përballen me këtë problem nuk e morën përgjigjen që e presin se kur fëmijët kanë me shkuar në shkollë, atyre që po pamundsohet shkollimi për shkak të atyre reformave që i ka filluar atje kryetari i komunës së Dardanës dhe nuk ndëgjova në fjalimin juaj askund këshillin e prindërve, a keni biseduar me ta? Por nëse ju pritni që ai që ka shkaktu këtë problem edhe kam ja vëzgjidh, unë po besoj që ata fëmijë kam e mbet ende pa shku në shkollë, por se kryeministri edhe qeveria edhe ju si ministre duke frëzuar autoritetet kushtetuese
keni drejt me marrë vendim që me rifillu atje dhe në këtë fund mund të mërëni një koordinator dhe me fillu mësimin dhe këto ja mëson ligji, e po besoj që ndoshta një veprim të tillë do duhet ta shqeroni ju jonë si deputet, por më rëndësi jemi në Ministri Ana Gofsi, së është e ka fjallën. Pra, dhe të një... që të jemë më e qartë dhe e saktë. Me datën 5 prill, do të kemë edhe një takim me kryetarin e komunës. Kam shqyrtuar të gjitha kërkesat dhe ankesat që kanë ardhë nga ana e prindërve. Deri në përfundim të javës së ardhshme, do të finalizohet plani për mësimin shtesë dhe fëmijët e komunës Kamenicës, të cilët përkundër pa mundësi së ofrimit të mësimit dhe të mos trajtimit apo gjetjes së zgjidhjes nga ana e tre ministrave para prak, në fillimin e vizitorit të dytë do të ofrohet mundësia që të mos u shkelet më nga ana e institucioneve tona kjo e drejtë për shkollim. Faleminderit shumë. Faleminderit, ministre. Kalojmë në pikën e tretë të rendit të ditës, që është shqyrtimi i propozim vendimit për formimin e komisioneve parlamentare. Të nderuar deputet, ju njoftoj se kryesia e kuvendit në mbledhje në mbështetje të nenit 15 paragrafin 1 të regulores kuvendit dhe në marveshje me kryetarët e grupeve parlamentare, në mbledhjen e mbajtur më 30 mars, ka vendosur që kuvendit t'ja propozoj vendimin për formimin e 14 komisioneve parlamentare. Të nderuar deputet, kërkohet deklarimi me votim për miratimin e propozim vendimit për formimin e 14 komisioneve. Para se kjo të ndodhë, i kisha lutur të gjithë deputetët që janë jashtë sallës të kthehen në sallë, me qenë se në nevojitën 2/3 e kuvendit, të gjithë shefat e grupeve parlamentare janë pajtuar me këtë propozim, por në nevojitën që të gjithë deputetët kthehen në sallë. Sqarim procedural. Miratimi i propozim vendimit për formimin e 14 komisioneve parlamentare kërkon ndryshimin e nenit 69, paragrafet 3 dhe 4 të regulores kuvendit, me cilin parashihen 16 komisione parlamentare. Në bazë të nenit 81, paragrafi 3 i regulores së kuvendit, ndryshimi i regulores kuvendit miratohet me 2/3 e votave të të gjithë deputetëve të kuvendit, pra nevojitën së paku 80 vota për. Në sallë janë të pranishëm 89 deputet. I lut deputetët që të deklarohen për propozim vendimin. Kush është për? Mirë, kush është kundër? Nuk ka votë kundër. Kush abstenon? Tash e marrim rezultatin, shumë shpejt. Ndërkohë kanë ardhur deputetët tjerë dhe ju kanë bashkangjitur votimit, konstatoj që me 99 vota për,
asnjë kundër dhe një abstenim. Miratohet ky vendim i Kuvendit të Kosovës që t'i kemi 14 komisione parlamentare. Tash kalojmë në pjesën tjetër, që është faktikisht votimi i përbërjes së këtyre komisioneve, të cilat i themeluam. Po më mërmenja emrat nuk kemi qka t'i ledzojmë se cilin, me qenë se ka qenë praktike Kuvendit që grupet parlamentare t'i dorzojnë se cili, kjo ka ndodhur fatmirësisht. Prandaj, në vazhdim, unë e kërkoj deklarimin me votim për miratimin e përbërjes së 14 komisioneve parlamentare. Sa i kemi të praneshëm? Konstatoj që në sol janë të praneshëm 105 deputet të Kuvendit të Kosovës, ilus deputetet që me ngritje dore të deklarohen. Kush është për këtë përmbajtje të komisioneve parlamentare si pas pajtueshmërisë grupeve parlamentare? Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Tash e marrim rezultatin. Atëherë konstatoj që me 104 vota për, asnjë vot kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi e miratoi përbërjen e 14 komisioneve parlamentare për legjislaturën e 8 të Kuvendit të Republikës Kosovës. Me këtë rast i mbyll punimet e kësaj seance, miru pafshim në seancën e radhës.